Jemi kthyer në studio, thash që me një herë në këtë pjesë tjetër do të flasim, nëse po mundohemi në një kafe prej shtëpisë të kemi personalitete të cilat mund të na flasin dhe të na informojnë për fusha të ndryshme, nuk e lëmë anë as asesi as sportin, meqense edhe gjatë kësaj periudhe duket se e kemi vrejtur më shumë mungesën e ti, e këtë më së shumë ti ata të cilat punojnë dhe miren me të, por për të folur më tepër për atë, sidomos duke nisur nga situata e pandemisë krijuar dhe ndikimit që ka pasur në sportin ton, unë tani do të kam një lidhje direkte me drejtorin për sport në komunën e Prishtinës, Fitim Rexha. Tung Fitim. Përshëndetje, Lerona. Po shpresoj që je mirë. Apo më dëgjon Fitim? Po dëgjoj mirë. Okej, mundohem të dëgjoj përmes telefonit, jo përmes televizionit, sepse do e kemi mandej pak më të vëndshme kështu këtë lidhjen tonë. E thash që këtë pjesën e sportit, gjatë kësaj situate, gjatë kësaj pandemie, e kemi ndje mungesën gjithë ne, e sidomos më shumë të ata cilët miren me të, e sigurisht edhe për juve ka qenë do shta shumë e fështir të vazhdohen planet dhe projekte cilat i këni pas në mendje gjithë këta muaj që jam bërë tashmë të plot në situatën me pandemin. Sa keni arrit me kry pungjat këtyre dy muajve, Fitim? Po, jo vetëm drejtoria për sport, por përgjithësi komuna e Prishtinës ka qenë e përkushtuar që që ndihmoj qytetarëve të saj. Në këtë aspekt edhe drejtoria për sport është e përkushtuar që sportistëve të Prishtinës t'ju gjindet sa më afër. Në këtë mënyrë ne kemi hapur subvencionet për këtë kategori dhe jemi në fazën e vlerësimit të tyre. Jemi komuna e vetë me Prishtina që ka bërë një subvencion të tilë për gjithë saj situate për rinin dhe sport, apo ka edhe të tjera që më pas kanë nisë këtë implementim? Unë besoj që jemi dherën e këtë kohë, jemi të kemi hapër subvencion në përveç për sport kemi hapër të tjera të në përfojnë për të qëndruar afer dhe më të komunitetit si ati artistik edhe ati sportiv edhe duke përshirëtu edhe rinin e Prishtinës. Edhe dërin tani në qëfar faze kemi këto subvencione të që ka njësë faza aplikimit në Mëzgaboj, sepse po kam pak probleme, po të dëgjaj me ndërprerje edhe nuk po mundem sakt me kuptu qka po thu. Urojt mës jetë problemit e ne. Nuk pediu në këtë pion dhe gjej shumë mirë. Jemi do më thonë në fazën e vlerësimeve. Ne këtë krijuar një komision i cili do të bëjë vlerësimin e aplikimeve ku kemi mbi 200 aplikimeve të klubeve sportive, individve sportiv dhe të rinisë Prishtinës. Dhe unë shpresoj se pas vlerësimit të komisionit ne do t'ju gjindemi ofër të gjithë këtyre duko është përndarë të gjitha to që ju takojnë. Dhe qka do t'ju miret për bazë fillimesh në këto vlerësimet, qka do vlerësohet më shumëti, cilat kriteret do duhet t'jen? Po, Komuna e Prishtinës në gjirin e sajtë pa të regjistruar ambi 200 klube sportive, ku ne rrëtështë i përkram, do më thonë gjitho vetë, të këllisht të këto klube, dhe këto klube pranë baza të regullta për të zhvilluar aktivitetet e tyre. Të gjitha këto e kanë plan programin e tyre të cilin e zhvillojnë brenda vitit në komunën e Prishtinës edhe jashta komunës e Prishtinës. Dhe gjithashtu në program edhe komunitetin e rinisë me aktivitetet e ndryshme të cilat i organizojnë organizatat e ndryshme e qeveritarë. Ndërsa gjatë kësaj periude, mësë shumë ti qka është përmendur me qenë se sportistët, ato stërvitjet që kishin në grupe me klubet e tyre, u pezulluan dhe gjitha qka kishin mundësi është individualisht të shfrytëzonin diçka prej infrastrukturës e Prishtinës për ta shfrytëzuar në stërvitjet e tyre. Sa mendojmë që nuk e kanë ndje mungesën e fushave
adekuate në këtë rast? Po, Verona, sportet individuale kanë kaluar më lehtë këtë situatë. Problemi është tek sportet kolektive të komunës së Prishtinës. Dhe ne shpresojmë që shumë shpejt me kalimin në fazën e dytë do të lejohet klubeve që pikë së pari të fillojnë me ushtrimet dhe të fillojnë edhe disa nga aktivitetet sportive jo vetëm në komunën e Prishtinës, domethënë po në tërë Kosovën. Kjo është një prej pikave që pret sportiv në këto ditët në dhe ne shpesojmë që këtë sa ma shpejt dhe t'i kthehemi në normaliteti sa të dhe që mund. Okay. Ndërsa, cilat prej projekteve janë quar për para gjatë kësaj kohe, me qenë se po flasim për infrastrukturën sportive në komune dhe sa jemi në regull edhe sa pun ka mbet për të bërë edhe sa duhet, qka po i mungon Prishtinës në këtë aspekt? Po kjo pandemina shtat do t'na dëmtoj pak si komunitet sportiv, sepse komuna e Prishtinës ka menduar që ta nisë një palestër sportive, pastaj është planifikuar renovimi i pallatit të rinis dhe shumë projekte të tjera të cilat do të rishikohen pas fazës ku ne do të kemi një pasqyrë reale se sa kuptuar buxheti i Prishtinës për shkak të pandemisë. Po ne vlen të theksoj se jo vetëm për subvencioneve ne kemi ndihmuar sportin, po gjithashtu edhe për një buxheti prej 1.000 euro i cili farë nga kabineti kryetarit dhe zhvotuar në Asamblejën e Komunës së Prishtinës, do të ndihmohen në klubet kryesore të Prishtinës. Gjithashtu, kryetari Shpend Ahmeti ka planifikuar që për herë të parë të ndihmoj edhe klubin futbolistik Prishtina, cila gjithsesi ndihmë do të shkojë përmes Asamblejës dhe në mbledhjet e para që do t'i kemi me Asamblejën e Komunën e Prishtinës do të votohet edhe buxheti për ndihmë këtyre klubeve. Okay. Dhe duke shpresuar gjithmonë që do ta kalojmë shumë shpejt edhe po shpresojmë që jemi në rrugë drejt rreth situatës së pandemisë edhe kemi numër të vogël të infektuarëve, po shpresojmë të mos kemi asnjë ditëve në vjem. Çka na pret fitim? Çfarë plane keni si drejtori për sport për komunën e Prishtinës? Po, planet drejt për sport janë në disa fushave sportive dhe ne do të mundohemi të fitojmë fazën e ndërtimit të palestrës së re sportive dhe kjo do të alesonte shumë aktivitetet e klubeve sportive në komunën e Prishtinës. Gjithashtu, kryetari Shpend Ahmeti është duke përpjekje maksimale që sala e madhe në Pallatin e Sporteve të rinovohet dhe të ndërtohet plotësisht e re, çka në aspektin infrastrukturor komuna do të kishte një përmirësim shumë të mirë. Ndërsa nëse të pyes jashta pozitës e drejtorit, sa po të mungon sporti, kështu personalisht si dashamirës i sportit? Po, une jam një dashamirës i madhe sportit, kështu që prej se jam bërë drejtor, thuj se në gjitha aktivitetet ka marrë pjesë, dhe kjo po më mungon shumë, sepse kam qenë shumë aktiv dhe i jam suar asaj rutine, ku së bashku me bashkëpunëtorët e mi të cilët i falenderoj shumë si kushtrimin, hyzërin, bardhën e gjitha ta. Ne kemi ndryshuar një sistem ku drejtoria e sportit nuk vetëm në zyre, po është bashkë me sportistët gjithmonë. Okay. Dhe gjatë kësaj kohe keni dalë shpesh në zyret e komunës, apo ka qenë një ritëm tjetër, një mënyrë tjetër sigurisht e të punuarit, pa teren, pa shumë lëvizje, si e ke menaxhu personalisht këtë pjesë? Po, së bashku me ne si komunë nuk e kemi ndalur asë një aktivitet, ne kemi ndalur, kemi qenë regullisht në zyret tona në komunën e Prishtinës për të kryer obligimet tona, ku së bashku të më thonë me kabinetin edhe me gjithë kemi kryer çdo problematik që kemi pas, edhe pse ndoshta me një orë më të redukuar.
Dhe duke shpresu edhe një herë që kemi me kalu shpejt këto, unë po shpresoj që bisedën e radhës ta bëjmë ose në studio më gjërësisht flasim, ose ta bëjmë prej terenit një prej punëve të cilat ose do të kryhet, ose do të nisë në komunën e Prishtinës. Kështu që po të falenderoj sot për kohën shumë, nëse ke për fund për t'ju thënë diçka gjithë atyre sportistëve, dashamirëve të sportit, të gjithë qytetarëve, mund t'a bësh. Blerona, të falenderoj dhe për fund, gjithsesi unë dëshiroj që sa më shpejt komuniteti sportiv të kthehet aty ku ka vendin dhe të kthehet një normaliteti, s'paku nështë në një periudhë shumë shpejt të fillojnë me aktivitetet, ushtrimet e tyre dhe unë shpresoj që ligat kryesore në Republikën e Kosovës të fillojnë sa më parë, edhe pse parkus prapë se prapë për një që edhe televizionet dhe pasuroshin aktivitete sportive dhe do të ndryshon të jeta sportive në Republikën e Kosovës. Kështu që unë i uroj të gjithve shëndet dhe besoj që sa më shpejt të kthehen aty ku kanë vendin të gjithë. Kush do bëhet kampion, o drejtar? Po, si pas gjitha gjasave, kjo është një problem, e ke fjallë për futbolin? Po, po. Në safërti është Balkani, po gjithës si ka mundësi, nëse zhvillohet kampionati edhe Prishtina, Gjilani, dhe gjitha janë afer ndo një gabim se cilja mund bëhet kampionat. Ok, faleminderit shumë për kohën, po të përshëndes këtu nga studio dhe shihemi në bisedat e tjera. Faleminderit. Tung, tung.